Kështu mrena nuk kanë. Që ka kesh e ka tregu edukatën e vet, e ka tregu kulturën e vet, me kesh me diçka që së për mu kesh, e para e punës. Kështu që Me kesh me secili e qatë ka keshe. zëni vetën edhe e keni mundësi më të mirë me tregu mrena në bek. Kush do që ka kesh, thonë jam kanë aty jashtë. Eja në dhomën e Kështu që sot fort të më interesu kjo pjesë, kështu që veç dy më thonë marrë do të më ardhë. O Ben, një sen si të e kuptu. Ai gjali 5 vjet me ty Një kur bash. sen nuk je të e kuptu. Endri kur u kanë sken, ju të tjerë jeni kanë të flaj. Po ti qa pe krahason që cena i Benit, Jo, se sena të fola për atë sen. As nuk ju kena, ngam, as nuk kena të ju kesh si njerëz, as kur gjo, thjesht do me thonë mënyrën. Ki po do mënyra kon O, cringe. vlo, a di qysh ben? Ti kanë ku ti qojnë komt, komt, kongt. Unë Ti nuk do jam me thonë- qaq femën e lig me kojnë O, para nuk një bën të mashkulli, ligoj, okay? oj Benit, Kështu që pas ti na nuk nuk i jena bën shumë qora, sene. as na nuk jena qora me Hajde. pa kiminë, o vlla, me pa raportin, Unë ka alzu që se edhe ti di. kishe dik të kesh, po për menimin tam o, shumë gjest i paheshëm. Kena, oj Po, Benit, është shumë gjest i unë e paheshëm. thash, veç mënyra, Unë shpërtheva me një mënyra, fjalë Beni që u tha kon shumë. Jo, dhe veç një sekundë. Zdi. Unë e koj, moment, nga. Njeri ka shumë faza. Po. Njeri Edhe ka, kur më keshit nuk mu e maj vetën. Njeri kanë, Po. ja ngën kongën, i kujtojnë momentet e mira. Po më para se me hi, Endër do me thonë, para se me po Endër, më kujtoj që ma ndej sanet e këshia. Qysh i na ndo, për çka i na ndo? Po. Edhe unë normal e maj vetën, edhe nuk e lëshoj para ati. Po. Edhe më foli mënyrën Jo, ma e, më fort fal, si femër, mos hini foli- llugave me kesh për pamje, kur s'e ka bo atë Jo, sen. jo e keni bo, Jo, keni jo, kesh jo. me Jo, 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 Benit, jo. Jo. Unë i Jo. po këto fjalë, Jo, ven si Benit. me kanë 2 metra djalë. A, do Ja, se ja, di. ja, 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 se di kush e ka thonë atë 2 sen. metra, 1 Jo, metra. Benit, jo. Unë ja kqyri zemrën, ja kqyri karakterin. Bravo. Edhe unë kur jam lidh me to, jam lidh si një Benit fëmijë. Edhe do me thonë, ai mua as nuk më don për gjyksa, as për kse, as për flok, as për fytyrë. Mu Endri më ka dasht edhe më don për Benitën, për zemrën që une e kam. Do të me shty në tru, edhe une nuk ja këqyri ati gjatësina, bukurina, a ka pasuria, çfarë kiri ka, çka do që ka. Une e du si person, ja du zemrën çfarë njeri është, a jeni të kuptu. E jo nëse kesh një, edhe thani Labinoti, sidomos ku Labinoti, nuk e di, Benita kur hype ti mbina i sudoke, a nuk e di çka, që sa një ma i ko, sa për taksist, jo mundeni me kanë taksist, taksisti i Endrit ose çka po di unë, mos falni sene që nuk ju ka hije. Marre Labinot ku do që je, taksist. Jo, Ama? po, se di as ku është. Tash, kur vjen i thamë, është të merë. Për mua është momenti ma i Po kot. kena kesh për gjestin, jo për ta. Po çka më kime kesh? Shumë keq është. Ke djali, ai ke nervoz, unë që aty më do këtë çudisë dhe si mac 4 vjet, që aty u hapit pak, po hapitëm na njerëz jena, edhe ngati muzikën ja kish bërë të mirë. Jo, bra, e tha s'është këngë për, s'është kënga për ty. Aha, a than për ta? Po, do e na, pse me ke, Për na, çka për të keshëm, ne na, na kështu keshëm. S'pe kuptoj. Se kjo dul për këngën që aja ka boksojnë, ai tha s'është për ty. Ti s'e kon çka ishte bukur sa ishte. Çdo e re 3 ditë gjatë. Çdo e re Qysh e bukur për me lingë. Bukuria bëhet. Bukuria në shpirt nuk bëhet. Po që ata që pe thëmë Pe lidhi me muhabetin tonë. Nuk ja këqyri pamjen. Unë e kesha, o Jo, jo, pasha ju keni zotin, kesh, unë unë e e di kum për kesh, çfarë, Eliona, unë jam shumë kesh. kun të dek, Kesh je unë e pak, kum kesh me një hajdarit labinotit. Kqyre, kqyre. S'pe dino, Indri! O, zot, o, zot. Unë s'kom kesh për asnjë moment. Mu ka duke pa besueshme, por kur ke thënë ato fjalë, unë jam kanë me ty. Çka e çka kanë? Vazhdo, vazhdo. Vazhdo. Suanita, të lutem kontrolloje mikrofonin. Doj ma du me ardhë në bëm trefime. Mu sa fjalët e juja, mu që knejmë hinë, që knejmë dalin. Unë prap dashnin e njëjtë e kom për atë personë. Edhe Enita diçka frajeri i Benitës, a the ti Ludo? Frajeri jam nuk është Indre. Jo, s'ta frajeri. Jo, Enita, frajeri i dashuri. Benitës erdh dje, po. A, më falë, ashtë sa. E, okej, Qaj, jo, po me frajeri i kuptu Benita rasti është kush unë. single për momentin, thjesht kaq. Au, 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 u! Ti e thej tavolinën për ty? Po s'më pëlqej që e tha, Unë e ka thonë kjo edhe herë tjetër, po. Çka? E ka marrë Kush vendimin. dikon që shtu nuk i bën do sene. Ajo është loja jam, strategjia jam, bëj çka du për derisa ka ardhur njëri jam edhe tha shkëtën në finale. Jo, Des mikrofonin. Kjo një punë ca që kur unë dalim ato. jashtë foli. S'ka lidhje, Eliona, muj me fol me të, po unë nuk Ti, unë nuk në është bas, jo, unë po foli me mendim Po, tani. fal. Sa i ka Po, marrë unë një ashtu. jetë ato sene nuk mundesh me dit. A? Qysh Eliona? Po pys, jo se po thu e du e du, po shyqyr se e don, edhe mirë se e don. Unë nuk kum kesh me pamje ti, unë po foli për veti, unë kum kesh me një ajgar që e kanë qu Labinoti edhe jom dek tu kesh. Okej? E çka ka thonë ai, mundet ai me të thonë ty vet, veç unë nuk kum mujt me majt veten në qatë moment. Edhe pikërisht për qata kum kesh. Edhe unë vet jom kun ajo, po tash bëni, nëse ty s'të intereson çka të thot njeri, atëherë mos ngo. Jo, më intereson. Po përderisa vjen këtu edhe hedh akuza ngo edhe Jo, unë përgjigjen. jap akuza se krejt shumica Po keni ngo kesh, pra edhe grupi juaj, përgjigjen. shumica keni Ngo kesh. pra edhe përgjigjen. O, po mule qëto. Po du m'ju pa krejtve. A mu marrë du të m'ju ardhë, kush do që ka kesh vallai? Kush do që ka kesh? Se Benita nuk këqyr pamje, se ju keni kesh për... Ajde, aman! Endrin, Benit. Unë se kom po Mos u Endrin ka për herë të partu parë. se nuk kena kesh me Ti mundesh me kesh me dikan që e sheh për herë të Ajo parë. sup... Ha. No, no, la, për fjalët e Labinotit, për fjalët e Po, okej, Labinotit, Labinoti. Pamje s'ka kesh. Ajo super djalosh, ajo super bukurash, S'me fut kot tash. për kundrazi, ajo Ti je ka ja bën ai për pamje. femna është magnet, për kundrazi, që unë po ja u, po ja u vulusi këto, apo kupton, se unë Instagramin e ti e ko menaxhu, kështu që për femna, ajo është baba. Benit apo mos e ka kupton? qetë edhe ato në pozitë Femnat keqe. ma të forta. Lem. Aman, Objekcione. për femna, magnet. Ej, do më thotë ku këtë gjeloze, Benita. Se ja me Instagramin për e. Kena pas menaxhim të njëri tjetrit, kështu që s'u ka naj san. Jo menaxhim për thuje trosh, që i kanë toksik, s'keni pas besim të njëri tjetrit dhe i keni ndarë Instagramin. Ne për femna veç për mu, Po, skrenu. normal, unë jam magneti i sajna. Toksik, mos thuj menaxhim atë. Çka? Toksik jeni kanë të dytë do keni pas nevojë me pas profilin e tjetrit në kontroll. Thuje troç, po dhe po mos thuj menaxhim. Edhe? Po do kurgjo. Edhe çka? Kurgjo. A kina i problem? Jo, veç thuj të Ja vërtetën. kontrolloj, normal, Veç thuj të pse vërtetën, jo, bre Benit. Ja kontrolloj. Po dhe ja kontrollon, se je kaq. toksike. Kaq. E kam dur tam. Ti je toksike. Toksike jo. Happy you, happy everyone. Klodi ko Qa qef është e toksik. jamja është veç e jamja. Klo... Qa është e S'ko po jamja unë? është veç e jamja. Edhe ke nevojë me e kontrollu. Me kontrollu? Se s'ke as vetë besim, as besim të tjetrit. Shpirt jame, ngam. Po ne po të flas për lidhjen në përgjithësi. Ngam. Pse ti s'ja kontrollon femnën Kur? tënde? S'pedojshe pra. Me Qe? një jam se donë. Që shembulli i dashnisë që s'tut me dal kur? Jo, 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 Kur? jo, jo, je shumë gabim. Jo, vallai, ti je Ja, gabim. Ja, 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 ja. O Apo Benit. kur mos... O Benit, Qyre, më ja ti kontrollu mundesh mi telefonin. besu, I beson. I besoj se kur i beson e don me shpirt. Kur ke komunikim, i beson e don me shpirt. Këtë të një jo, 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 në shtatë këtu na një jo. Kur një person e don me shpirt, ke besim me komunikim, s'ke nevojë më me kontrollu, me bë dëm. Ja, jo, a din, a di kur ja kapi telefonin mashkullit? A, a e din, oj Benit, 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 a di kur ja kapi, kur du mu do. Kur do mundo? Po. Panite që ja kapi. Do më, jo, veç po të kallzoj, kur desh mu do t'ja kap telefonat njerëzve dhe hyn telefona. Ja kap telefonin. Nëse do me rujt lidhjen ose frajerit. No. Se cili ka dëshirë. Këto janë rastet ku femrat pastaj i përfundojnë keq me burrin që ose prej Faleminderit. posesivitetit. E përfundojnë situata të këqija. Jo, No. nuk pajtona. No, no, kur? Telefoni nuk i preket se është diçka private. Privat. Po. Tani, në momentin që kthehesh në shtëpi, shtresh në kërvat dopjo, edhe rritu tra telefoni e ki para syve, atëherë ki drejt. Po këtë të tërsen. Me kap. Është diçka tjetër vlla. Okej, po jam Jo me bërë. kontrollu Dyshon që do ajo, kjo. Kur Kështu, dyshon në kështu. diçka Jo, tjetër, kur dyshon në ta molu qëto dhe diskutojnë, Jo, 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 dyshim, që kjo mua dyshimi, vetja, ja. ma jo më hin Pa e telefon. pa, me sy, nuk mund të dyshosh, se dyshimi është... Po ti po tjetër bën me gjë. një që me telefonin ti e Dashni sheh. pra vlla. Kur të bën S'është telefon. dashni, ki Jo, vetë po besim. don problem. Unë e di që çka jap unë, s'ja jep një tjetër. Qaq. Po edhe unë e di. Jo, se Qa ke. jap unë nuk jap asnjë tjetër. Për që ata i prapë po ardhë se une, apo kupton se e di kush o Benita. Për kundrazi krejt, gabime që i kum ba mrena, i prapë e ka marrë guximin edhe u ardhë dhe u sharu pak a shumë. Edhe pse e Po lam pse jashtë. gabime kur s'e kanë lidhje me ta? Unë s'po kuptoj. Ku është e vërteta Benita? Se ti po thu kam bë gabime, a je kanë lidhje Po me ta? gabim, po unë para se me hije ku marrë një telefonat. Edhe? Edhe. A je kanë lidhje, a jeni këtu Jo, bashkë? s'jam kanë. Jo, ku është gabimi që Unë ke prap se punktonin? prap, e ndërgjegjen teme shoh që jam gabim. Apo kupton? Femra, Unë- skjava, të burrit, edhe nëse nuk janë bashkë. Sa ne as kne, edhe pse s'jam What's lidhje. this? Ti nuk do ishte kështu, po mos kishe Pa kalu. mentaliteti ej. A kupton, është diçka, Mentalitetin është evolim. Unë e quaj evolim. Po mos ma çil gojën. Benita, kur nuk je në lidhje, po kur nuk je mentaliteti kur nuk je në lidhje, çish mundesh me thonë? Eliona, lirë se edhe ai Veç një sekond, se kjo pret. Kjo prap, nëse ai ja pranon senet që kjo i dën, pse mos mu kthy çika me ton, se e dën, a e dën. Ore mu kthy, mu kthy, Aurore, më fal. Benit, kqyrëm një herë. Po, Kthehet mëre me ta. Çka mendon që kjo del prej bigut ka mu kthy me ta? Kur një jetë. Keni me po. Po de? Po i ti kjo po kanë, po O më zditet shpirt, për ajo ta. s'ka, ai s'ka nevojë që po ta dëshmon ty Benita Zena, ai s'ka nevojë që tu me të përformu këngë. Pse? Se është në labelin që ka ka mas shumë ti. Ja, E ka përkrah mas Kida, shumë ti, e përkrahin krejt artistat. Me Kida që shti ka, me Veç një moment, veç një moment. Oj, oj, Benit, oj, Benit, jo, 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 gabim je, gabim je se ka e bën Drake, këto, Endri si me kon Drake, oj zemër, Datina, Datina Zeqiri, në shta dy vjet me pauzu, nuk mundet mu kthy njajtë, ti po ma bën Endrin, që o kon, le pa zoten. Endri çfarë fole? Bro, no, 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 no. E ka, S'ka i zemër. Mamaj, mamaj, mos fal, oj, Benit, oj, Benit, Tu fol për i dashnisë. mos fal pa lidhje A se... di që ato marrë keq për këtë temë, se po dalë sikur me mbrojt shumë ato, po një, jam të e fol një Po ç'është tu dol? Jo, je tu fol për i dashnisë. Oj, oj, Benit, je ka e bën Drake, këto Endrin Drake. që Endrin e njohim, vlla. E, gjithë respektin për atë djalë, a? Po thon për momentin, po në kohën e Amo, vet u kanë që këto. vjen këtu, ma përshkruan mu, si me marrë Veç The po du Weeknd mi u Drake e pyet si me, diçka. Po e na du mi u thonë pyet sa, Benit, ka a dalë dresin që shia që ka shie dalë. konën, Veç po motër. du me fol një temë. What the fuck, bro? A doni me e di? Tani, personi në fjalë, apo jo? Personi në fjalë ka pas mundësit me kanë një ndër më të mirë. Po, Tani, ka pas producentat më të mirë. po, normal, e dim, e dim. A Ta maroj. gjallort, po. Ka pas stafin më të mirë, E di. e ka pas edhe menaxherin më të mirë. Po. Për me, do me thonë, s'kan lënë gjan po bo, edhe s'ka dhezë. Folim realitetin. Let's be honest. No, ka dhe. Tani. Më është me thonë që Benita, s'ka ai ma dhezë, shumë limi, njihet, oj kohën e Benit, me vet, gjithë respektin, ai ma shumë njihet Po me në kohën e ti me ka me dhezë me mo- memen në kur kam kohën e qenë i ti- pirë se sa Në kongë kohën që e a ti din. ka dhezë Moziki, ka dhezë Getinja, ka dhezë Fera, ka dhezë Baby Gia, ka Kur e ke dhezë dhënë putin e parë kur kam qenë i Gjensila, pirë? ka Ai ka dhezë aty Fifi, 3-14 ka vjet. dhezë Ton, Edhe ju artista. ma ndër ta. A ka ndër ta pra? Po shiko çfarë po dua të them. Do me thonë, kur ka Do me dalë thonë. Endri koncert, hini në YouTube, mundeni sa një ma thjesht me bëj, shkruani Endri koncert, ju dalin koncertet e ti, vlla, në kohën e ti, tu ja knu krejt. Nga zamra jame, no, Endri ta ka mush I ka vlla pos këta skenën, njerëz, i në ka pos kohën këta e ti njerëz ta që ka mush përmeni kë. skenën. E ka pos miqën që e ka jo, pos kongë po zoti. çfarë, Miqën që respekt. e ka pos Po normal e ka pas producentin ma ka mujt me shku në koncert ku ka do Krisin e ka Ama me dhezë Po, nuk po u nuk ka. janë ma producentët më të Menaxherin po. ma fort me të lëshanin e përshëndes, se Nuk- ka po. aq, normal, e ka shtysën ma të madh. Kaq, Ishte, mes. ishte, se që na ishte, shumë para na Jeni të e ba kishte. dramatike. Kur i grumullote, asgjë nuk i tepronte. Ti ka mush skena të vlla këtu në gërgllati. Le, kur ka dalë Indri në skena e na kanë të e qynë televizor. Beba. Benita, Po e pe kena di, po thonë tash jeni këtë të e sen. nënvlerësu. Po, Endri shumë është- mirë, o. Endri është në pauzë. Endri tash mirët me tjera sane. Oj, Benit. Endri muzikën e bën për hobi. Endri i ka ndërtimet e veta, Po bizneset nice, e i veta, i ka... gëzoft të i shpirtin E, po ato fol t'lutem, për po nuk muzike, mirret jo me për muzikë që ndërtime. po thotë ka ardhur Pa me bo zoten, muzikën ma, të madhe. ma se muzikën... Ai mirret për hobi, muzikën e ka knaqësi. Shiko sa e bukur, e, sa e bukur është jeta, e? Shife sa e bukur është jeta. E, Qysh i thonë asaj karma ize, shife çfarë po ndodh. Në atë kohë, në atë kohë mund të ketë qenë Benita që ka pas nevojë për mbështetjen e tyre Po, fiks. dhe në këtë kohë janë ata që, Që kanë nevojë për Benitën. Ma, magji! Edhe unë nuk jam e keqe që s'ja u kthe, jam Oj, e kthe. oj Benita, This is life. it's okay, we know, we know. O bro, Unë thash, ej, Zamram, nuk i pranoj sen, ti mundesh me ti mundesh me kuptu që çdon, po nëse kanë ata nevojë në ja u japin ndihmën. Që ja zgatë dorën e pranuve. Oj Benita, s'ka kur gjë të keqe thjesht që ndron Si muhabet, se najna tu fol, s'ja Benita, oj Benit, E pranove, najna tu fol pasha për Zotin. muzikë dhe për famë, ti po shkon mja kqyr net worthin. Oj, Zamra, Najna tu fol ja, për po, jo, karrierë. Ai nuk e ka Kupto. vlla synim veç muzikën, Oj, ai zemër. muzikën e bën për qefin. Po, ani, okej, Hyn- hyn na për studion muzikën vet, ato në fol. studion e vet, Najna tu fol për shkon muzikë. si- Shkon si boss në studion e vet, e thirr zopin, e bën një këngë dhe e qet edhe kaq. Edhe si Ja vez. fut sponsor. 20.000 euro edhe kaq, Po. a 30.000 a 50.000. I vlen 2 milion views api Pakistanit edhe u kry. jo, I dhezi konga. Hajt mo tram se i kena hongër këtë fore. Hajt se ti je shumë i Oj, ri, Benit. po jetë e nënvlerësu. Oj Benit, nuk jam të E, po nënvlerësu sa t'lutem, se kum po. pa kur njet, ai tu Po marr se- vesh. Po, po, Po se thjesht ki jam pas të mundësi, fol. Se i ka pas 20 sigurima Po se kum pas mundësi me Benit që që zotit mu që tash më ka jap mundësia. Po çaj Lutem, Unë, a e ki njofti do që? edhe rinorin, O, e bro. përshëndes rinori kollin. O bro, po Lutem. me label, me label, oj Benita, Menaxheri Benit. tajnë s'u ka bodyguard, i Indrit. Oj Benit, nga veç një sen. E, Kohën, mirë, mirë. kohën kur ka Po, dhez. Baba mor se jo. Ej, oj Benit, në kohën kur ka dhez Indri. Po. E ka Se pas pranon që ka afer, i ka dhez. pas afer yjet më të ma- më të mëdhaja të stradës. Vesh Kida, qa? Muziki, Getinjo, Po. Enca, kush jënë konë qatë konë klik, do me thonë, nëse ti rrin me qata njerëz, nuk ki shans pa, pa, O, pa no, dal. Ata janë konë në labelin e Indrit. Plus, Në labelin e Indrit janë Endri, konë. ka, Ata janë Endri, konë Endri i ka pas fansat, do me thonë moshatarët. E babës të Indrit është, po Oj sa Benita, e din. Benita, E babës Endri, të- E po unë që Oj, i di po Benit. t'i kallzoj, po ta kallzoj një realitet. Se unë e kum përjetu qatë qatë ko. Bro, ai ka pas fansa, do me thonë, femnat e, të moshës tin atë ko, 3-14 vjetë. Që asnjë që tash s'tangon. Mua di çka po më vjen keq që kjo po thotë që na po ne vlerësojmë. Jo, Nuk kemi të nas ne vlerësu. një Ti e mënyrë. ke Po, mbi derisa vlerësu keni kesh, ndaj aty ora nesh. nuk e shon rregull. Oj, Benit, o, na secili e ka vendin e vet. Qysh e kena përkrah Klodin, jo me përkesh, në asnjë moment nuk kam kesh me telefonatën e Klodit, jo keni kesh për diçka shumë të kotë. Na nëse takimin e bojna shumë funny, shumë vëlla mirë, Benit, je ka fol për dy sene komplet ndryshe. Nuk e bojna tu vajtu, po e bojna shumë mënyrë Benito, moderne. ti e majshe veten do modeste, momente, mos me kesh. jo Keq. O, hej, ti mu nuk mund është ma ndru komunikimin me Oj, Indrin, se ti Benita. nuk e din çfarë qasje e kam O me nuk e Indrin. di bre, po as na Do me nuk thonë, jena unë me qorra Indrin mi jena po mos mi si pa shok do sene shoqe, o ka vlla. jena Si falin rrugë shprehje. lidhje. Si jena të verbër mos mi pa. Ka shumë besim edhe nuk kam komplekse. Apo me, me taku Klodin, e jo tjetër ka. Seriozisht. Perceptimin ton nuk mundesh me ndryshu ti. Perceptimin që na kemi, nëse na shohim që s'ka kimi vëlla, ti nuk mundesh me mashti kimin në trup. Klodin. Desha me një përgjigjen e tina, me marrë vesh diçka, po ai i meqën nuk Kjo tha është një saktë. temë, kjo është një temë. Shumë delikate. Shumë, shifet, t'ju them edhe diçka tjetër. Të lindesh artist. Të lindesh artist. Shaolin. Është një profil që ta dhuron Zoti. Të bëhesh artist, nuk mund të bëhesh. Do me thonë, ose lind, ose nuk lind. Le ta kesh ton botën tonë, artist nuk bëhesh dot. Ora se ke yllin ball. Fix. Jo. A? I ta prapë mos si pozitive. Me buzëqeshje, e kanë sjell, le ta majnë. Po dojnë me fol për Endrin, kanë qef me fol për Endrin. Folni Endrin, Endri ju jap vëmendje, edhe ju jap Endri vëmendje. Moj aja erë me marrë vëmendjen për vetën e vet. Oj zemra, e maj A erë me marrë vëmendjen. O Benit, se Oj se merr si Benit, pozitive. jam pozitive që ai tu Ja, ja, ja. Nëse nuk No, no, no. Sa për këse, Endri e ka afetën prej fillimit me hi prej. Edhe e vetja ku thonë është ta ku me hi. Po. Ko me nu që ato bileta njëna ku me kane Edit, Oj, se prej oj, oj, fillimit, Benita, s'bën pyetje, ma vonë. Benita, Sepse mu mu duke pa besueshme. Sa për peck, Mu mu duke pa besueshme. pse? Qa ajo është pyetja e duhur? Pse? Pse mu duk mu e pa besueshme? Sepse se duhet me zgjedhë edhe fjalë, që është shumë me speq, por e di se shumë se kuptoj. Ai mund ta ketë pas ofertën. Ai mund edhe mund ta ketë përsëri. Po. Por Në këtë moment- për, për përballimi dhe tregimi i vetvetes an ë, të bën të bën të krijosh një mendim tjetër për Endrin. Endrin, fal. Endrin. Po. Që do të thotë, momentin që ai vjen në Big Brother, ai nxjerr çdo gjë, se ti- edhe po s'deshti ai ja nxjerrim na me kunja. Edhe masandaj në qoftë se na nxjerrim çdo sen, realiteti vret shumë. Se di sa më kuptoni. Besom që ai nuk ai, no. Ha? It makes sense. Për Sit çka? down. O joj zemra, po ai s'ka vakt me të ardhë qëtu e mu merr me neve, besom ne. Nuk ka ku, besom i ka sanet ma të rëndësishme jashtë. Jo që jam të e mbrojt. Shumë. Jo që jam të e mbrojt, Shumë je të e mbrojt, po ama- e di, a di jetën. Unë nuk e di Keq, Ai është shumë çfarë motivi të tha, përveç se ta jam me ty kur do lu folëm, ti ti gabimet e tua dhe kënej Ai kongër dhe shumë mirë ka po mu të mërzitur Edhe në fund tha konga nuk është për ty, a e do në alo edhe tha nëse me një mot me ne ki me dosht. Kur gjo nuk Duhet tha. me a dit emocionet se ai nuk ka Nëse ka dalë dosht me do televizion fort, me pa vjet, shfrytzu veten, u ka një dram në forca pauzë nga me Endri. vite, U ka në pauzë me vite, ka pas shumë emocione dhe këtë fjalë t'ja kom kuptu. Po t'ja Unë kupton, sytë po e mos tina prit me ja kuptu lexoj. na. Zamër, unë e sytë e tia lexoj, se unë e prej 15 vjet jam lidhje me to. E di çka menon, Urdhna? Ai është rrit në kamera. A ju rrit në kamera, okej, po ndrysho kur pauzon me vjet, edhe i ke emocionet e bigut E di, kur e të di, në e big. kuptoj, e Unë në kuptoj, sy e e lexoj kuptoj. shaka Nëse ai kish dosht, syt i kish Nëse ai që kish pas qëllimin Unë me kur mi jam tregu dalë kësaj që jashtë- jam të mbështet, nuk ish orë, kish u dran, kish u mesazh. Kish orë këtu me knu, Okej. edhe mi thonë se shkon nga për ty. No, jo, jo me E kemi kuptu sa në çaj ke bo me kongën tjetër. Jo, bre. Ke i bjen që jashtë e ngoj njerëz m- kongën që ja ka qitë Benitës, ta këshyrim tash ai dhez me qëto. Jo, jo, nuk Jo, dën. si të e kuptu një sen, ai nuk vun për me dhezë, Po që to i tha? famën e Po i tha, Po i tha, ai e ta bën pret e për tjetrën. Ai e bën për qefi këtë profesion, ai nuk e bën për me fitu Olem, lek. Olem, ti pe din, unë e pe di, po nuk po du me lumë të tash ti të më na moj debat për Indrin, apo kupton? Kushtë që e një. Se është a din zero. Shyqyr djali pas ka ranet, ku ka mirë, ku ka në rregull tonë. Ama jo, nor, kjo më na mojt këtu ters. Që e ka ndesh shumë qatë kohë. Kur Endri u kon se e ka ndesh këtë 2-13 vjeçare. Te ne Po gjeje. vete, Okej, po u kon, u u kon kon, qatë oj kushtë Benita, dhe- Benita, apo Po, mi gën një tash. den rregull Po tash ata, veti jo, ti po që nuk ato është 2-13 vjeçaret, sot, ata dojnë nëse ata ngojnë. Po u kon pa u se ta kishin dashur i zamran, po ai u zhduk komplet, ai të kuptu, edhe Instagram s'ka pas deri vonë. Ai të e kuptu këtë sen. Lene kitim krejt. Respekt Jo, për djalin nuk- se nuk djalo aty ju kanë zhduket, venu, po po m'vjen thjesht keq, na nuk janë e njeni nisem- personalisht na edhe e gjykoni nisem- në çdo na- mënyrë. no, no, Jo no, s'ka no. guxim me ardhë mrena, I vetmi jo be- ane, jo Benit, kne. i vetmi Ai e gjykim ka ke guximin ma të kimia madh, ma të juj madh me edhe ardhë. raporti Po ai juj nuk i çka len mujta lek unë me jashtë pa. Bizneset sa në O, vend, leja nuk bre i leku, len. Benit, mos fal Edhe edhe vjen ti. këto It's vlla, mu okay. merr me neve, nuk ka më në nerva, ai mu merr. Unë e kom thonë një sen. Ai nuk e Me të ardh ai. Ha? Me të ardh ai. Vjen më në kaq. Po mu lidh me një femër Lidhet tjetër. kaq, udhën e marr. A Nalë është veç pak. mashkulli vetëm? Nuk është. Se jam unë këtu mu pa dramatike. Po unë e di se unë e sy t'ja lexoj ati. Po mu po më janë inati pse O, vlla bro. me para gjyku mënyrat ma Kop zemra more me pa femnën rreth e rrotull doktorit. Labinot sa për taksist, ti mund është më bë taksisti i Indrit, amo nëse ki qafi lajmëro Indrin ta ka Çfarë ta ka taksisti? zon pagën. Çfarë Sa për taksisti? taksist që mura info, I pas ke, i pas ke info gabim E, loç. okej, nëse e ke thënë, mund është Gabim më i bë pas ke taksisti info i edhe unë Indrit, s'bona amo- as taksisti kërkuj, E as jo, nëse vetë as se e kërkuj ki s'u bo thonë, taksisti jave. nëse e ki thonë, As e kom thiri thonë, Indrin edhe as kaq. du, as s'um intereson ajo punë. E, po kaq. Kom kesh për këtë arsye tjera. As nuk jam të em, as nuk jam të e mbrujt Jo. asaj. Kush ka thu me Thjesht e taksist? fuli një realitet. Jom shkritu kesh, po. E Ajo vërtet, djega kesh shumë s'u djeg fani. juve, mu s'm intereson shumë fani, fare. amo. Taksistës Endri kom ka histori thonë. me qitë edhe këtë portalet. Zdi ka i ka këtu na taksist. Ai vetë që taksist su doke. Mjafton histori me qitë këtë portalet ndezën. U doke Kështu se më që- kum vllau jot, vllau jot i vogël, amo taksist nuk u dok. Ta, as se kum cek taksist. Po, Po, pastrova. po, po për që ata që u duk si vllai jam, ju s'keni tro lidhje, se dini që unë jam Po se rrit jeni me rrit to edhe bashkë, kam- kimia. Unë me to jam pa komplekse, vlla. Pa komplekse. Rri me to sikur Ku e njeh tu Beni? në studio. Studio. Në studio, po. Urdhno? Ai tha do të më emocionu, unë s'po është emocion, ç'më emocionuan e mrena. Vjen Si dikush e marrë dhe unë këtu kërkujt mi Unë shprej emocionove, emocione, lot dalin ka tamam. orë, faleminderit e ndrim të jep. Qifa, shumë fake i thonë. Po, a di pse tha? A di pse tha? Po qatë kallzoj unë, se ky me një herë... Oj, Benit, me një herë te... Se dini ju kush o ky, po i që ti... Het, po, so me një herë... Me ti kanë shku që aty. Parja këtu, like, jeni të Hajt, noti se ti me një herë te se dini kush o ky në Cyreja, në Gjeneva, qka? E qitet e... Ai ka ai ka tana. Oj, Familja e mirë. zot, të shpirt, na jena të fol për Familja e raportin, mirë. jo për lekun, Unë mendoj që vlla. dashurinë e ka të vërtet. O, parja nuk e bërë Respekt ka, më fal, apo nuk po. Këta nuk janë sa të for, ato Fal. as. E ban ma të rëndësishëm se persona tjerë sepse i ka tana. Mas pare ka edukat, kulturë dhe dashni ka vërtet ndaj saj. Ta garantoj. Sepse një person... U mësua, i besa, me fol për ta. S'është hera e parë. U mësu, besa, u mësu me paragjykime, u mësu pa paragjykime, u mësu... Ju për nënvlerësoni pak vendin ku jeni tonight. It's Big Brother, me miliona, me marketing si Big Brother nuk të bën asnjë platform, asnjë marketing më të mirë se Bigu nuk e ka. A mendon ti seriozisht ti e ki pas një lidhje familjare? Se për nënvlerësoni vendin ku jeni. A mendon ti seriozisht, jam ka ta thënë pa sulm, a mendon ti seriozisht... Se ti tu pa sulm pi gjun me A mendon ti, drejt për drejt ta bëj pyetjen, a mendon ti seriozisht kur desh nesër mas nesër edhe po. bëhesh prap bashkë me to? Po. Nese, nese. Ju vjen puna. A mendon ti që familjes ti, a mendon ti që familjes ti i kanë pëlqy skenat, lojnat e tua? A mendon ti veten që ki me shku nuse në qatë shpi? A mendon ti veten që ki me shku nuse në qatë shpi? Familja e Endrit është shumë përpara me kohën. Apo Okej. Kështu që unë s'ja njoh familjen, seriozisht. Respekt për familjen e Endrit, për nanën, babën është pyetje shumë e kotë, kjo që kjo mundet me ndiku, po nuk ndikon te familja e Endrit se jam shumë përparimtar, nuk jam për masë. Po pyes. Kështu që ata thonë, hajde nusja jonë e dashur. Okej. Unë s'ja njoh familjen. As ato s'e njoh. Ka kërku zhvillim në Prishtinë. Unë para shumë moti, po flas para 6 vitesh, 7, bile mos them edhe më shumë. Kur vija unë në Prishtinë, që unë kom shumë kohë që vi këtej, boja party nëpër shpia, nëpër hotele, dhe e vetmja, i vetmi stacion për me pas vibe edhe për me nije, me lëshu televizor, na kanë On TV. Edhe, por... Kur ke pos yllin, ja të ka dhezë, me ti ja kërkush tjetër. E ka pos studion e vet, televizionin, po... Ata hanë buk po, njerëzit sot. Po, du mi përmend. Hoxha, hoxha Edit, nipi. Ka investu në Endrin boll. O, Endri ka investu në vetën. Beni qa je tu fole, Beni, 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 a je tu dasht, oj Beni, a je tu dasht, Oj Beni, me bo fjallë o jo, betohemi, Beni, nga veç një sen. A pi përmend tën, a për përmend tën që të forcë, se për pa lidhe dhe emrin mja përmend djalit, Endrit, a, a pja përmend, Edit, tën që të po. forcë. Mos ta kish pas tën që të forcë, nuk kish dheza se kish njoft kur kush hiq. Po. Është fakt. E, po çka atëherë? Po janë meritat e Endrit. Po ko drejt me pas fort, pas a pas... Vesh një sekond. Po dhe na, qëre, na jena tu fol për ato që tha Velini, për artist. Këtë po do me njoft na ashtu, sukseset e ti ti vlerësohet për ato. Na mujna me vlerësu, po ju, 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 asë një moment. E ki për kontrastin nuk po di me marrë pozitive për vete. Ti merre se këta janë të vlerësu ma shumë ty. Mu po m'vjen inat pse me kesh, apo jo, unë të që kam me kesh. Jo, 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 unë ta, unë kum kallzu dje edhe unë kum kesh. Unë kam kesh ato, se që Unë kum kesh, mos kum nuk kum kesh për pamjen e tij. O, jo me pamjen e tij. Po, po, e kum shpjegu unë. Që të ne që të ne del. Ti je të kesh, ti je të kesh. As nuk qyret parja, as nuk qyret pamja, as nuk dashuria parë është qysh e ndjen. Sidomos si fmi, si fmi, as nuk i këqyrë këto sene. Cila 15 vjeçare i këqyrë paret e pamjen, kallzom, ja nisi te vetja, okej? Ja nisi te vetja. Pasha zotin, të kërkoj falje, nese e ki marrë se ja kum kesh pamjen. Të kërkoj falje, unë kum kesh me Labinotin, me Labinotin, se ka thonë si motër e vlla, kum kesh, se edhe mu, e ati ma bëshin si motër e vlla. Mu me me kesh edhe pik emocioni, nuk, a din si meme, unë jau kum, e paragjykoj memen cilën jau kam bo, për kur gjë tjetër. A din se po, je kam bo mundi ketë se për pamje nuk e kesh i kërkon, se e di vetë dashuria o parë që shirjet. Si fmi nuk i këqyrë këto sene. Kush as lekun, as kërkon vallaj, po. E lum nona që ka bo. E lum baba që ka fabrika e mire, prodhimi i mirë. Na kena kesh me fjalë që fol që Na nuk jena të thonë që ai nuk duket mirë. Metalike te lavamani. Qa jo, ke fani, qa? Kush ka heq ato gjërat metalike te lavamani? Metalike? Një gjë metalike që kam vënë. O, unë më duket. Po, qa është aty si vjellë? A, jo se di, unë i lava du. Jo, jo. Ato gjërat metalike i kanë heq, kanë përdor lavamanin e duket aty Jo, sa se di copa qa ka, sigur e valla. kanë nxjerr diçka. Jo. Jo, jo, e keni Po, sjellë edhe e kanë heq, e kanë përdorë. Se lejoj. Po jo, Jo, sa jo, jo, zemrat e mia. Jeni të hi thellit për djalin. Zemrat e S'është mia. pjesë e showit. Të lutem, e keni pru vet, familjen me shti, atë pranon familja jote, e ti, është shumë, a di punët me ndiku për të po keq, edhe pse e di që s'ndikon, se familjen e ka përparimtare, se s'ja përmeni kurkush. O, familjen e ka shumë përparimtare. S'po muj me fol, se s'pe di. Jo, unë e di vëllaj. Më e fort se gjithkush. Edhe artistet që kanë qenë më përpara. E ke thonë ato që mendon zemra jote, edhe në vazhdim mendoje vetëm ajo që të thotë shpirti jot. Mos e dëgjo askënd. Unë nuk o mujta aty me kap me të put me qafë, se s'jam me to. Me dëgju këta, pasha zotin, kanë qenë edhe me të pa ma keq ma keq. Unë jam do me thonë 6 muaj një vjet. Po sa që ishta dy motra. Ta ishin vlla. Vlla, unë nuk po ja të me jap emocion. Oh. Me kanë lidhje është tjetër sen, vlla. Ta s'kishin qef. Po, o Noti, o Noti, ti je i fundit që takon me fol për këto sene. Mu, je i fundit që takon Noti me fol për këto sene. Ti e mendon. Se ti fort mirë e din qa ki fol e qa ki bo. Ti e mendon, po nuk flas më. Ma. A kupton, ti e din. Ma. Edhe unë e di kush jam vetja. Po ti je, ti je i fundit që takon me fol për këto sene. Le pa zote. Qa, dushmenit me shuje? Jo, be po, mos po. mos e çelni këtë temë jo, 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 ki kesh, Londra, fal, të du shumë, kom, po ki Kom kesh mërë dhe i kallzova pse kom kesh. Të du shumë, të respektoj. Për raportin, për raportin ju pjeni fellit, leku që leku familja, ja, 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 nuk ka lidhje, ki kesh, kom kesh, kom kesh. Edhe nëse ka thënë maca, dëgjo. Oj zemër, kom kesh edhe kom e kesh prap edhe nëse i shkry qajo situatë. Ta që keshi me maca, stër maca, o, o limi, Limi, o Limi, a di pse ka thënë ato maca? Ka thënë kështu, edhe një macë me pas shpi, më tu hup dhimet, edhe lere mo dashunia, po s'ka ditë mu shpreh djali. O, Noti. Edhe qaq, a këta kapen, motra kallaballak, po kapen. Prap me përjetu qatë situatë me prap keshi. Se ke diçka me kesh. Edhe, a kupton ajo? A dhe, pa dhe që kjo, u sa, e, sa mirë kanë knu si motra Mustafa. Isha zoten. Realisht po të them se qysh kemi fol na para një e shumë herë tjera, se nuk është që ke fol shumë, po ke fol pak. Po. Unë se prita as që del, as që dhe e bëjsha dini nuk po du me fol. E di, ama unë... Edhe për një moment më thonë s'po du me dal, mandej thash di. Ama realisht unë nuk posh emocion. Ama kjo është perceptimi jem, ti mos e merr si të vërtetë, se ti e din çka ke ndje. Normal. Ti je një llat më mirë, mos e merr për keq. No, no, se marr për të keq, thjesht për çështje të nuk isha në rregull. Ama kur po thu, fa, më nuk e dini kush është se ne kështu. Unë të kuptoj që ti e don, e don me me ngrit nalt sepse është ishi yt e gjithçka. Klodi, në momentin kur nëse se ka njoft për muzikë, e njohin vlla pse, se momentin që muziku ka në top, kjo ka non stop qëto me to. Momentin kur Kida u kanë premtimet, kjo u kanë që aty, non stop me Kidën, kjo me Kidën qështo. Do me thonë, me këtë artistat, me Enzo, me këtë artistat u kanë krah. Edhe e njohin njerëzit, si për muzikë. Hem, kur del prej prej këtu, he ti nështë asë njerëz në Itali, qa për djona, kur del, he në YouTube, e shkrun Enz, Endri në koncert ose çka do, edhe e sheh aty full, këtë ja ku kongën, kitë mdhaj, kitë mdhaj. Benita, unë s'po ja hupi që ka baj, shyqyr o zot që ka një afte që i ka mundësit me pas ato që ka. Se unë nuk jam, unë san, o të marrë dinati, se të e nënvlerësu edhe e din, Londrimi mu e din shumë mirë kush o Ti po më duket që je të mbi vlerësu, që aj okej, pas ka senet e veta, i pas ka rrit, Po pe çon pak tepër në qiella, po kupton. Unë e kuptoj që e ban ndoshta prej dashnisë. Ama po i bjen kështu, ai ashtu, edhe ty na e thon neve në çat mënyrë, po duket si me dash me mbivlerësu atë, e neve E mbivlerësoj, njerin tam e mbivlerësoj, edhe pse s'jam me to, unë nuk e harroj të mirat, nuk e harroj sa mirë. Ngom këto. Ki përfitu edhe ti prej debatit të mia. Mendimi jem. A shumë në rregull ti nëse unë e ti jena lidhje, unë kam një dyshim, unë e vite ti, a mund më sqaru që të ti se unë po kam dyshim. Ama unë nuk muj marrë ti me ta marrë telefonin e me të kontrollu pa të fol. Po jo pa fol, më nuk, nuk e thash me ja kontrollu në atë mënyrë. Ti është ja ka për qefi, a bën plot zemra për ta po, marrë telefonin. Nga me mami është me pas komunikim besim, e me ja lyp ti vetë, se sa me ja pas profilin me nej të kontrollu. Për mu s'mu ashtu ja kontrollu. Kush po thotë që i kum hi non stop. A di pse po ta them? Unë vetë e kam bo 3 vjet. Qatë punë, beso. Edhe se kisha ba ma kurrë. Se vetëm i shkakton dam vetes edhe lidhjes edhe personit tjetër. Unë e fola për një sen që ka ndodhur fillimet tona. Okej, po mos më për keq. Vitet e fundit nuk ja kum kontrollu. Ama besimi ndërtohet në kohë, apo kupton. Unë nuk ta thash për keq, se nëse unë kam dyshim, unë shkoj të fal me emrin, po mos sqaron si të sen. Ama unë për shembull kam bërë atë pikën që as shumë besim, atë që kupton njëri tjetrin. Unë telefonin tim ja jap asaj përdore bashkadush. Unë ja jap. S'du me ta lënë mundësi. Po dhe po pa ma lyp. Jo që edhe ajo nuk hin e kontrollon sepse ka besim. Thjesht e përdor për ata që do me përdor. Po jo që po hin e kontrollon çanta. Që ti me e bënët pak të madhe se secili ka që vlla. Unë nëse kam dyshime po për ndryshim Kjo një sen që para kamera vruni edhe jona se kontrollojna nona Klodi zemra jo, secili ka që Nuk runi se edhe Gerta mu më tha që këtu jo është funksionon. Po ta bëj një pyetje. Me ta telefonin. Merre zemër kontrolloja. A ja merr? Me marr e me kontrollu. Unë tham, për çka me kontrollu? Ik. Po dhe? Ja merr, no. Nëse s'kam dyshime ju. Ja merr. Nëse s'kam dyshime ju. Që me hi unë për kuriozitet me pa me ka ka shkrujt. Ko? No. Unë ndërtoj lidhjen me besimin që ajo vet, nëse dikush i shkruan të tregon. Unë jam kontrollu vitin e parë, vitin e dytë, vitin e tretë, dy vitet e fundit, unë zero kum pas interes, mi ja kap edhe telefonin. A di pse? Se të ka humbë dashnia, të ka met vetëm kujtimi, obsesioni në krye, monotoni që ke pas. Beson. Ti, une, mra me kanë kuptu ti, atë nuk e don. Fol, ka, ti nuk, më kqyr në sy, nuk jam ty të fol seriozisht. Ti atë nuk e don. Ta garantoj që nuk e don. Pse? Se nuk e don. Ti thjesht je ke ngel, kapun, a di si, më duket që je vjerr të kujtimit që ke pas. Mendimi jem, me çka pash mram, për mua ti nuk je dashni me ta. Ti thjesht i kap te qaj kujtim, qaj eksperiencë, qaj sen i mirë që ke pas me ta, dashnia e parë e krejt. Ama nuk është dashni. Nuk ka dashni e vërtet, besoj më ndryshe është. Edhe s'po them për pjesë, kurse pjesa këto është lojë, për një ta dim ku jemi. Ama emocionet në fytyrë shihen. Ama mos i ço fjalët e familjes së Tina se. Që e personit të 13 vjetë. Ti e ke në kontroll, familja e tij edhe ai nuk ban mu prek në atë pjesë. Ti mundesh me diskutu çka u pa mbrapa. Se ashtu i bie me Që kush e bjen më sepse shko, ej, unë pse vetëm nuk po shkon të te ajo edhe tu je gabim. Bjen te unë. Qysh janë aty fol këtu i bjen se me i rënë qafë djalit e ai nuk e ka mundësi mu përgjigj. Nuk është mirë. S'ban. Atë pjesa kush është i ai i famshëm, e, e çka kena po mbrapa aty e pret. S'ke çka me bë. Prapë se prapë ti dashni për të s'ke. Vallaj, Benit, deshta me thonë diçka tjetër, po s'pe thom. Çka? Hajde. Ja, jo. Hajde. Hajde. Ma shumë dashni ke pas. Ma shumë ke treguar emocione në situata tjera se çfarë. Vallaj. Besom. Jo, si se, jo Benita, jo aj. Pamja që pamja, mos hini fail, mos hini këtu budallaqe. Me me fol Unë mas pari budallaqe. s'e di pse për pamje kur ajo super djalë. Po fix. E para e punës. Kur kush mëre se ka... Po po de. Oj Benit, jam këtu do O, po pse po dhezdi ju? Benit, vlla, jam unë e këtu vesh do- pe- Unë e vesh pe tham si një laf kështu. Po se sa për këta, pamje ky është po super mundohet do me djalë. thonë me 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 Besom, unë- me nxjerr. Unë s'di as pse pe Pamjen, bjeni jo pamje, be kur zemër. pamja ajo- Yll. Yll. Djalosh. Djalosh, mu. Po okej, po s'do me thonë me Ama jo. Beni, unë e kallzova, edhe prap kisha kesh, për rapo, do me thonë, qysh, situatë kliki juve, s'pat klik, kimi, kur gjo Po, keq, emocion nuk na dha. emocion s'pat edhe keq fani. Ata që ka thënë Lëndrem. taksist. Edhe Lobi ka bo atë diçka për me kesh lezet shumë e glune vet. Amo na nuk jena kena jena emocionu kur e Po po. de. Se ky ke shumë shumë emocion edhe. A më the te. Tina ka një taksist. Kush e tha taksist tjetër? Kom thonë si vlla e motër se rreshit si, si në distancë. Po, zemër. Amo, të pas parasysh jeni të ndomë, Ku kam marrë unë interes për Benitën? Jo, thash, ma shumë ki pëlqen Benitën sa në Elionën. Kë ti je out totalisht. Unë thash Po ki mirë, kanë pëlqen... mos me dëgju strategjitë edhe analizat e Ludos. Mas pari, se të pash ty që bane me krye që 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 kur unë keshte Benita tu fol. A e Po, din ti de, për po, çka ki- kesh tu fol me Po Benitën? ki pëlqen Benitën. Po vlla, a e din ti për çka kesh tu fol me Benitën? Po dhe po, unë e shoh se ka. Ti e shet që kam pëlqen. Po, një farë ndjenë e ki, një farë, ki qef pi Benitës me pas atë farë approved. Që shtojnë approved shqip? Jo, vallaj, sa për approve, Pranimin. approve dhe kam pasën në fillim, s'kam Aprovim, pasën në fillim, pranimin. ma tash kej ty fol. A pranimin. Çka ke pas? Që kish kisha pëlqy si tip. Aprovimin. S'ka ku të keq, o Te ti kjo je hala. mirë. Mos u palitja. S'kom ja pa pru korrë. Ti vetë ke thonë që je i mirë si njerë. Po, okej. E çajm ty thonë? Çka po? Po që ka çka kum thonë, se merr. Ku le mëre qa mundohet me shti. Ty vetë ala mundohet me shti. Sa bukur e thash, aprovimi ke qef, te kjo a ki mo, ti? E kin, tash ti ki qef të kjo. Wow. Aprovimin. Ki qef me një djenën Këtë jashtë kanë mu po. E kjo është... Pse tha porëzit pro emnin tanë pro? Kush? E kjo? Kjo mram. Po. Kjo vetë më deshti ndoshta me provoku ata, po çka i ty fol. Po ti ki qef me pas aprovimin e, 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 e Benitës. Çfarë aprovimi ti ty fol? E, aprovimi i bjen se do më thonë gëmë. Te kjo ki. Te kjo ki. Do më thonë, te Aprovimi kjo më po. kam Do te më thonë, e di se kjo me një herë apet batës butët kthehet. Te Benita këta nuk e ki, se kjo din mi lujt provo provokatimet, edhe normal e shfrytëzon rastin, atë në ti, si pas provokimit kësajna, ti kanë herë bjen, kanë herë s'bjen, e lunat luhet cik, cik, cik. E pëlqim pak është në ron, po që të aprovimin, aprovimin ki që me pas pisojna. O, mendimi jam. Vlla, unë e kam një femën jashtë. Aprovimi, nuk do më thonë se ki pëlqim. Aprovim. Se ti the ke pëlqim për Benitën. Fal, Po. aprovim, Gabim. aprovim. Edhe Se s'kam që më ta prish ata jashtë. Jo, jo, po unë e kam dikan jashtë, tash unë që rri e baj hajgare me ta, ti po thu që unë kam pëlqim për Benitën. Aprovim. Ki qef me, me, ki qef me një një farë aprovimi se ka interes ti. Ja, e pa e bisedën që ka dorë mram që kena folur unë e Eliona me Benitën për ishin e saj. Po? Që kur tha e dua la, Jo, unë, unë, ta, na dy u, u shkrime. Unë, unë sjellën tonë jam të, të ta përcjell. Po të hapë s'ka problem. Po do të thash. Çfarë Okej. sjellje? Sjellën se e ban ti ngaj Benitës. Shikimit që ja ban, mu më doket se interes edhe ki qef një farë aprovimi me kuptu se a ka dhe kjo interes ty. Po ani të të kuni të lutë lojën e mirë, bravo ju qoftë. Mirë e ki Ludo. Atë mos po kuptohet tu shka mo lojë, shka so lojë. Ani Luni, po veç edhe shikos dikur thojnë kur mo me këtë lojë. Ajtë se i din krejt, mos ki dert. Ti po thonë, je të shikos, po? Ha? Ti je shikusi. Nashta edhe jam. Okej. Nashta jam vllai i madh krejt. Benita, atë shtu shpejt 2 minuta, 1 minutë të les diçka. Tu më thonë, kjo këtu ka kanë lojë ti me Klodin, a unë e kam kujtu se këtu ka pak ma shumë. Ane, ja, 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 tash pyetje, pyet, pyet, pyet. Po? Te më hongre kulaçin, qa me t'bo?